Vërshimet e fundit që ndodhën në rajonin e Shkupit dhe të njëjtat një vit më parë në rajonin e Tetovës janë shoqëruar me viktima, ndërsa deri më tash askush nuk ka marrë përgjegjësi. Madje deri më tani askush nuk ka dhënë dorëheqje shkaku i këtyre katastrofave, por arsyetimi është se bëhet fjalë për fatkeqësi natyrore dhe jo pa përgjegjësi njerëzore. Sekondejmi akademiku Abdilmenab Vegjeti thekson se këta katastrofa natyrore ka mundur të evitohen që të mos ketë kaq numër të madh të viktimave, por qeverisja e shtetit ka dështuar në këtë drejtim, prandaj edhe duhet të ketë përgjegjësi. Pa dyshim se është edhe fenomen natyror, por qeveria e papërgjegjshme, qeverisja e papërgjegjshme, zakonisht në këto situata nuk duhet që të kërkoj alibi të fuqia mbinatyrore. Por ajo duhet i ketë bërë detyrat e veta të shtëpisë. Ne dim fare mirë sa ka dështuar ajo, tërsisht, në të gjitha infrastrukturat. Unë kam folur tash 10 vite për dështimet e saj, ju kujtohet. Pra, sa herë që kemi përmend për mos investime në infrastrukturë, sa herë kemi stërfolur lënjët e projekteve pasdore në këto rajone, kanalet e pastrimit të ujrave, duke filluar nga, do të kisha thënë, kanali i Araqinës dhe gjitha të tjerat, me gjitha të mos i përzim gjërat, pra përgjithësia është dyanshme. Qeveria ka dhe qeverisja ka përgjithësi të jashtëzakonshme sa i përket përgjithësisë faktorit njerëzi, njerëzor. Në anën tjetër, sigurisht se fuqia mbinatyrore është ajo që është, por njerëzit janë këtu që ta menaxhojnë atë situatë, se nuk ndodh vetëm tek ne kjo punë dhe të mbarojmë me kaq viktima. A i ka bërë një paralelizëm mes Japonisë dhe Maqedonisë, ku në vizon se nëse në atë vënd qeveria do të ishte pa përgjeqme, atëherë pasojat do të ishin maramence. Imaginoni një vërshim e tilë, kataklizma njërzore në humbjen 25-6 njërzish, dhe për momentin edhe nuk dijet a është definitiv numri. Qka do të ndodhëshin me tsunamet e Japonisë, me tsunamet e vendeve të ndryshme, po të ishte e papërgjeshme qeverisja, imaginoni. Prandaj duhet se cilë palë të merë përgjegjësinë e vetë dhe normalisht që nuk guxon të përdorin alibi këtë situatë për të solidarizuar vetëm dhe duke thirë në mbrojtje se kjo është fuqi mbinatyrore dhe nuk i dalin para natyrës. Natyrës nuk mund t'i dalësh para, por duhet të para përgatitesh për natyrën. Dhe kjo nuk është diçka për cilën është e befasueshme. Në mes të autostradës të ju ndodhin humbje jetrash njerëzish, kjo nuk ka ndodhë diku tjetër gjithë jo. Prandaj mendoj se të di palët dhe duhet jenë në nivelin e përgjithsis për këtë punë, por sot nuk është koha për këthirë në përgjithsi. Mendoj se sot është koha për të bë apel dhe ftesë solidariteti. Ti te kalojmë këtu ditët e emergjencës dhe më pas, sigurisht që përgjithsia do duhet jetë aty. Në rrasë se ato nuk janë në nivel të dhënjës përgjithsis, populata duhet tua merë përgjithsin atyre në dorët e veta dhe populata do të ketë rastin së shpejti për këtë punë. Në ndërkohë ka theksuar se shembull më i mirë për preventiv është Japonia, e cila përballon me suksese dhe tërmete deri në 6.5 sipas shkallës së Richterit, kurse tek ne vetëm një vit më parë kishte katastrofë natyrore dhe nuk u bë asgjë në sferën e preventivës. Ndryshe, sipas shkrimeve nëpër gazeta në kohën kur është ndërtuar qarkorja në Shkup, ekspertët kanë kërkuar që ujrat nëntoksor të derdhen në lumin Bardar, por një gjë e tillë nuk është bërë, prandaj dhe kanë ndodhur vërshimet në këtë pjesë të Shkupit.